Astrologi Miri thasë se ka klient, reagon rezarta shkurtra, gënjesht e reshëmtuar. Rezarta shkurtra ka të reaguar pas deklaratës e astrologi Miri, e cila thasë se ka klientë biznesmenet të ndryshme. Ndër biznesmenet dhe njerëzit e famshëm VIP që ajo ka klientë, ajo përmendje dhe rezartën, përmendje u bë gjatë në transmitimin në diell në rubrikën trotuar teksa po fliti, sepse njerëzit fiksohen me horoskopin, përmes disa postimeve ka reaguar me një herë Rezarta Shkurta, e cila ka shkruar se astrologe e ka takuar vetëm një herë në kafe, në një televizion ku ata ishin të dy të ftuar. Çfarë ndodhi konkretisht, ishte Meri e ftuar në diell që u përfshin në një debat me Roza Latin, rreth karakteristikave të shenjave të horoskopit. Në një moment Roza u shpreh se ka qenë Rezarta Shkurtra që e ka injektuar dashurinë për astrologjinë, e përshëndesim se e kanë dhe kliente, jak dhe Omeri. Video bëri me një herë xhiro në 90-të këtë ditë dhe ishte Rezarta e cilë u targetua nga shumë fansat e saj që të bëjë një reagim, dhe mësa duket kjo e fundit ka vendosur të reagoj, jaq pa shkruar në Instastory. E mirë kuptoj që zonja ka dashur të krenohet, por ajo si astrologi duhet ta di mirë se ne akrepa ti luftojmë gënjeshtrat. Zonjën vetëm një herë kam takuar në jetën time, të kafje një televizioni pasi ishim të ftuar në një show. Nëse kjo bënd të jesh klienta atë herë, kjo pas ta klient të gjithë të ftuarit aty, gënjeshtra e vogël apo e madhe është gjithmonë e shëmtuar. Duke marrë parasysh që ma keni sjellë shumë herë këtë video dhe gjithashtu duke qenë gjithmonë e hapur me ju, e sqaruam edhe këtë, shkruan Rezarta e cila në një Instastory tjetër përfundon: ato që më njohin për një jetë e din dashurin time për astrologjin për 20 vitesh, edhe ata të cilët më kanë takuar vetëm një herë din pyetjen e parë që bëj është çfarë shenje je, përfundon postimi staj, e cila se arro situatën, teksa nga ana tjetër thotë se nuk ka nevojë për astrologji kohët e fundit, pasi prej disa viteve jetën saj po ecën perfekte, si në aspektin e bizneseve ashtu edhe në atë familjarë.